Mirë se vini në Ditari në orës 13 në hapësirën në vijim do të ndiqni. Pas tërmeteve, vendi pushtohet nga stuhi shiu dhe ere. Në Tiranë përmbyten disa banesa në zonën e Shkozës si dhe 3 shkolla. Probleme edhe në qytetet të tjera. Mbi 500 banesa u dëmtuan nga tërmeti së shtunës. Qeveria propozon skemën për sigurimin e detyruar të shtëpive, por kompanitë e sigurimit e quajnë të mangët. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha takon sot aleatët dhe më pas ambasadorin e OSBE-s Bern Boshart. Nesër zhvillohet tryeza për reformën zgjedhore organizuar nga OSBE. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes sërish, por I takohemi në këtë transmetim me Ditari në orës 13. Në minutat në vijim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione shtesë nga aktualiteti në vend dhe jo vetëm. Gjykata Supreme I jep një shuplag Boris Johnson dhe shpall të paligjshëm vendimin për të pezulluar parlamentin. Të dyja dhomat mund të rinisin funksionet që prej ditës së mërkurë. FIFA shpall Lionel Messi, lojtarin më të mirë të vitit. Ylli I Argentinas fitoi trofeun prestigjos që tashmë është ndarë nga topi I art. Jurgen Klopp u shpall trajneri më I mirë I sezonit që lan pas. Shkencëtarët zbulojnë një kontinent të fshehur në Europën jugore, quhet Adria e Madhe, ka madhësinë e Grenlandës dhe u shkëput nga Afrika e Veriut rreth 140 milion vite më parë. Të nderuar shikues, me informacionet të cilat vijnë nga aktualiteti në vend, nisim edhe këtë hapësirë informative të orës 13. Rreshjet e dendura të shiut kanë shkaktuar bllokime masive në fshatrat e fushkrujes, ku është krijuar një situatë problematike. Gjendja më e rënduar paraqitet në fshatrat Fushkuqe dhe Adriatik, ku është ndërprer furnizimi me ujë si dhe energji elektrike për shkak të situatës së përmbytjeve. Banorët apelojnë për ndihmë, ndërsa disa prej banesave të tyre tashmë ndodhen në ujë. Situatë e rënduar paraqitet gjithashtu edhe në Kams, ku zona më e prekur mbetet ajo e Baliasit. Banorët kanë nisur të nxjerrin ujin nga banesat e tyre, ndërsa shprehen se kjo situatë e rënduar mbizotron prej disa vitesh, kryesisht për shkak të bllokimit të kolektorëve. Pak më parë, kolegu Jul Kasapi raportoi edhe për situatën e vështirë në zonën e Shkozës. Vetëm pak minuta më parë mbërritëm punonjës të UKT-s për të bërë dhe hapjen paktën për të bërë mundur hapjen e lumit Lanës. Të paktën sipas banorëve, kjo pjesë e lumit ka qenë gjithnjë e bllokuar, ndaj dhe kjo përmbytje nuk ishte disi e paralajmëruar. Ata her pas here kishin kërkuar hapjen e argjinaturës dhe heqjen prej saj të gjitha inerteve. Banesat ne patëm mundësi të hynim vetëm në banesën e cila ndodhet shumë pranë urës së Shkozës, bëj fjalë për familjen Tafa, thuajse të gjitha pajisjet elektroshtëpiake janë të jashtë funksionit, ndërkohë që sipas tyre përmbytja fillimisht erdhi tek ujërat e zeza, pra ka pasur një bllokim të ujërave të zeza dhe më pas daljen e ujit, I cili la më pas dhe baltën, çka është e pamundur që ata të jetojnë brenda ambienteve të banesës së tyre. Ndërsa Ministria e Arsimit njoftoi se në 3 shkolla nuk do të bëjë mësim për shkak të pranisë së ujit në katë të parë. Fakulteti I Gjeologji Minierave në Tiranë, pas dëmtimeve që morin nga tërmeti së shtunës, ka pësuar dëme të tjera të konsiderueshme si pasojë e rreshjeve të shiut. Salla të mbushura me ujë dhe laborator me pajisje të dëmtuara ishte panorama e këtij mëngjesi në këtë fakultet. Grupi I xhirimit I A2CNN ishte në ambientet e këtij fakulteti, ku përveç punonjësve të fakultetit që po përpiqeshin të pastronin ambientet, nuk kishte asnjë ndihmë tjetër nga emergjenca civile apo edhe strukturat e tjera, të cilat mbetën në gatishmëri për situatën. Ndjekim raportimin e Ornela Jotit. Fakulteti Gjeologji Minierave është një nga objektet më të dëmtuara nga tërmeti së shtunës, por mund të themi pa frikë edhe një nga institucionet arsimore më të dëmtuara edhe nga përmbytjet. Shirat e një nate më parë kanë dëmtuar, le themi, katin e fundit, katin e 4 të Fakultetit Gjeologji Minierave dhe siç duket, si tavani, I cili është rrëzuar, pjesa më e madhe është rrëzuar në dysheme,
E ndërkohë punonësit kur kanë ardhur në mëngjes e kanë gjetur klasa dhe auditoret të mbuluara nga uji. Janë vetë punonësit e Fakultetit të Gjeologji Minierave që në orët e para të mëngjesit ka nisur pastrimin e ambienteve të klasave nga uji. Ndërkohë ata konfirmuan pak më parë për Radio CNN se ka pasur mjaft laborator, kompjutera, por edhe pajisje të tjera të vlefshme, të cilat janë dëmtuar nga shirat e një natë më parë. Ku ka marrë tash, unë ka jam ka kati dytë, ka sekretaria, ka mjek atë laboratorit, kem pastru, kem hakujtë me kova, të pastru, pastaj morëm telefon, hajde hasa do vim këto, na erdhën këto tash në katër. Po këtu lart, kati i sipër më duket më i dëmtuari. I dëmtuari nga gjithë ky më i dëmtuar. Unë njoftum ishim përmbyt gjitha, ja shifni, ja shife. Qynë mjes, shisa është niveli ujit. Gjithë punojësit, vetëm personelin ndihmë sa s'kush tjetër në fakultet edhe kancelari. As kush tjetër nuk vje. Ja, mere këtë sa është niveli ujit. Gjithë kjo sa dhe madhe. Këshu janë të gjitha, jo vetëm këtu, po janë të gjitha. A dha ndihmë për të ardhur emergjenca. Kush emergjencë është? Emergjencë vetëm personelin ndihmë si fakultetit. Shikon, kë ke pati të punu. Këtu, sa keni ardhë këtu, ose qa keni filmu në i punojës të administratës, ose këto emergjenca civile që ti keni filmu të me lopata, si që është këtu. Qindra banesa kanë pësuar plasaritje për shkak të tërmetit të fortë që ra ditën e shtunë duke provokuar frikë mes banorëve në Durrës dhe Tiranë. Por a do thonë plasaritjet apo çarjet në mure se banesa është e pasigurt? Elona Gjylmi bisedoi me zëvendës dekanin e inxhinierisë ndërtimit Agim Seranaj dhe arkitektin Tedi Gogu. E ndjekim. Për vitesh në Tiranë dhe Durrës, dy qytetet më të prekura nga tërmetet e fundjavës ndërtojnë pallate të reja. Pra godinave të vjetra të banimit, shpesh hasen kantiere ndërtimi. Por cilat janë më të sigurta? Masivizimi i ndërtimeve të reja në kryeqytet apo në gjithë Shqipërinë pas viteve 90 u shoqërua paralelisht gjatë këtyre viteve dhe me idenë se këto ndërtime nuk janë dhaj cilësore në krahasim me ato të kohës së komunizmit. Por tërmetet e fundjavës, a i rrëzohen këtë mit? Pa diskutim që më të cënueshme janë objektet e vjetra, pasi si çdo gjë tjetër do kaloj ciklin e vet. Në Shqipëri të paktën këto 25 vite është punuar me cilësinë maksimale. Mund të kem probleme të tipit kursejmë të boja, kursejmë të mermeri, kursejmë të gjërat që janë në duke që dhe ato kushtojnë shumë, por përsa i takon konstruksionit të objekteve, absolutisht asnjë ndërtues dhe asnjë inxhinier, supervizor, kolaudator nuk ka pranuar kompromise. Themi që gjithçka që është bërë nëpërmjet profesionistëve është bërë ashtu siç duhet. Nëse ka ndërtime që nuk janë bërë pastaj sipas sugjerimeve apo projektimeve të duhura, do të thotë që për ato s'kemi sigurinë e mjaftueshme. Normativat e projektimit të cilat arkitektët, inxhinierët dhe ndërtuesit janë referuar kanë qenë ato europiane kryesisht, sipas legjislacionit vendas të përditësuar për herë të fundit në 89-ën. Ndërtesat duhet përballojnë tërmetet deri në 7 ball. Ai së shtunës e kaloi atë. Qoftë edhe me iniciativa individuale, ne projektuesit i jemi afruar ndonjëherë plotësisht kënaqjes së standardeve europiane. Duke rritur me rreth 30-40% sigurinë në bazë të asaj që përcakton legjislacioni. Shkalla Ritter mat energjinë e prodhuar nga tërmeti në epiqendër, ndërsa ball mat intensitetin e saj mbi bazën e efekteve që prodhon. Tërmeti së shtunës ishte 5.8 gradë Richter, por shumë më tepër në ball. Me zëvendës dekanin e Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit analizuan disa prej ndërtesave në kryeqytet, që prej tërmetit kanë pësuar dëme. Por a do të thotë një fugë sizmike, plasaritje apo krisje në mur, se ndërtesa është e pabanueshme. Parë nëse ajo është strukturë ku ky mur është mbajtës apo është thjesht ndarës ambientesh. Nëse është ndarës ambientesh, edhe sikur të hiqet fare, ai mur nuk rrezikon objektin. Godina e Fakultetit të Inxhinierisë e ndërtuar në 1985 ka pësuar dëme nga tërmeti. Pjesa tjetër e saj, e 2005-s, projektuar mbi normativa të tjera, rezultoi më rezistente. Tashmë është zbardhur dhe skema e propozuar nga qeveria për sigurimin e detyruar të shtëpive. Një kompani ndërtimi sapo merr lejen e ndërtimit duhet të sigurojë edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare. Sigurimi i banesave në Shqipëri do të bëhet i detyrueshëm me ligj. Lajmi është bërë ditur një ditë më parë nga kryeministri Edi Rama në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Nuk është e mundur që
kur ndodh edhe përmbytja, edhe fatkeqësitë natyrore të tjera, të jetë vetëm buxheti i shtetit. Ndërtimi i çdo godine duhet të jetë i lidhur me sigurimin. Dhe duhet të jetë kompania e sigurimit që jep viston dhe që mban përgjegjësinë për shkeljet në ndërtim. Por si do të funksionojë skema propozuar nga qeveria, ajo nuk kupton një trekëndësh ku palë shteti, ndërtuesi dhe kompanitë e sigurimeve. Skema parashikon që një kompani ndërtimi, sapo merr një lejë ndërtimi, duhet të sigurojë edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare, kohë e konsideruar e mjaftueshme si garanci për cilësinë e ndërtimit. Pas kësaj periudhe, u takon qytetarëve për të vendosur vullnetarisht nëse duhet ta bëjnë më pas sigurimin e banesës së tyre apo jo. Në momentin që u flasim, janë të siguruar rreth 35.000 objekte, pra apartamente, që është shumë pak në krahasim me potencialin, pra që mund të siguroheshin, që është rreth 2% i potencialit të mundshëm. Aktualisht me ligj është i detyrueshëm vetëm sigurimi i automjeteve dhe mbi 65% e tregut të sigurimeve në vendin tonë është i orientuar pikërisht nga ky produkt. Ndërsa për kompanitë e ndërtimit, skema e propozuar nga qeveria për sigurimin e ndërtesave është e gabuar. Sipas tyre, palë duhet të jenë edhe qytetarët, pasi ata realizojnë edhe 50% të transaksioneve në shitblerjen e apartamenteve. Ata kërkojnë një paketë ligjore që do të forconte standardet e ndërtimit. Basha pritet të mbledh sot aleatët e tij. Partitë aleate i kanë propozuar kryeopozitarit Lulzim Basha një platformë me 7 pika, e cila ka për qëllim institucionalizimin e vendimarrjes së opozitës. Pjesë e kësaj platforme është dhe krijimi i senatit opozitar, që përfshin figura politike dhe intelektuale brenda dhe jashtë vendit. Aleatët e Partisë Demokratike i kanë propozuar kreut të opozitës një platformë me 7 pika, e cila ka për qëllim institucionalizimin e raportit mes të mëdhenjve dhe të vegjëlve brenda opozitës, por edhe qëndrimin e përbashkët politik. Pjesë e kësaj platforme është dhe krijimi i senatit të opozitës, që përfshin figura qeverisëse dhe politike, sikurse dhe figura të shquara dhe intelektual brenda dhe jashtë vendit. Platforma synon edhe ngritjen e Këshillit të Deputetëve, ish-ministrave në të gjitha legjislaturat dhe kryetarëve të bashkive, që duket si një derë që hapet për emrat e njohur të së djathtës që janë larguar në mëri me leadershipin. Këshilli i ish-deputetëve, ish-ministrave në të gjitha legjislaturat dhe kryetarëve të bashkive, grup që do të ndjek gjithë praktikat ligjore që dalin nga grupet e punës, analizojnë punën e qeverisë, bashkëpunojnë me strukturat për të ndërtuar trupën konkurruese për pushtetin lokal dhe qendror. Platforma propozon edhe një grup pune për marrëdhëniet me ndërkombëtarët, tek të cilët opozita jo vetëm të denoncojë veprimtarinë e mazhorancës dhe kryeministrit, por edhe t'i afrojë ata si pjesë të zgjidhjes së krizës politike në vend. Dialogu për zgjidhjen e krizës së rëndë politike me prezencën ndërkombëtarëve, me prioritet zgjedhjet e lira të ndershme si rruga për daljen nga kriza. Aleatët nuk mjaftohen me takime informale, por kërkojnë që ato të jenë periodike, të paktën një herë në 2 javë. Mbledhja është e detyrueshme të mblidhet me kërkesën e çdo njërit nga kryetarët e opozitës. Paralelisht me aleatët, edhe Partia Demokratike po punon mbi një platformë të saj që synon zgjidhjen e krizës politike në vend. Ndër shtyllat kryesore pritet të jenë reforma zgjedhore dhe paketa antimafia. Ndërkohë nesër organizohet tryeza OSB-s për reformën zgjedhore. Partia Demokratike nuk ka ende një qendrim publik zyrtar nëse do të jetë e pranishme, ndërkohë që në orën 14 Lulzim Basha pritet të ketë edhe një takim me aleatët. Kur ftesat u shpërndan, Lulzim Basha tha se thirrja e kryeministrit për të ulur në negociata nuk mjafton. Kriza nuk zgjidhet me tryezën e radhës, u shpreh Basha, ndërkohë Partia Demokratike nuk u mjaftua as me gatishmërinë e Damian Gjiknurit për dorëheqje nga bashkëkryesimi i Komisionit për Reformën Zgjedhore, në mënyrë që opozita të bëjë pjesë e saj. Gjiknuri duhet të jetë në burg, thanë demokratët. Reforma zgjedhore dhe mbajtja e zgjedhjeve të lira vetëm me një kuadër të ri ligjor duhet të jetë një ndër kushtet e forta për negociatat e antarësimit në BE, ndërsa vijon të mbetet një apel i qartë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Ndërsa një nga aleatët e Frontit të Bashkuar opozitar, kreu i LSHK-s Dashmir Shehu tha se vendimi për pjesëmarrjen në tryezën e thirrur nga OSB rreth reformës zgjedhore merret në takimin e sotëm me aleatët. Pavarësisht gatishmërisë së opozitës për ta trajtuar reformën zgjedhore si një prioritet edhe në agjendën e saj, zoti Shehi tha se kjo reformë nuk mund të shërbejë si alibia e Chelsea të vetëm për zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri. Ne për OSB-n, sidomos mas raportit fundit, OSB-ja ka fituar në sytë opozitarëve një kohë të re politike dhe sigurisht do mundohemi të respektojmë OSB. Po thash vendimin do marrim në mënyrë kolegjiale dhe do merret para tryezës. Për ju si çfarë jemi? Po ne duam ta konsiderojmë ligjin zgjedhor, ndryshimet e ligjit zgjedhor si një temë shumë të rëndësishme politike dhe opozita ka futur si një nga pikat e veta në ato 7 pikë. Absolutisht është shumë e rëndësishme. Por ne nuk na pëlqen teza e re që ka hedhur zoti Rama bëri një ftesë, bëri me emra, duke pretenduar që e gjithë kriza shqiptare dhe gjithë ndryshimi zgjidhja e krizës qëndron thjesht në ndryshimin e sistemit zgjedhor. Domethënë ky nxorri nga kapelja këtë radhë sistemin zgjedhor kjo. Përpara se sherrave tona këtu të drejtës për të luftuar deri në fund, ne kemi vënë një interes i cili është evropian. Kemi kohë sa dush për të filluar demonstratat. Po bëjmë, si thush, në një farë mënyrë, një lloj paqe të përkohshme. Pse? Sepse kemi dëshiruar gjithë jetën për të qenë në Europë. Dhe u bë vite që ky që është sot që qeveris Shqipërinë, e shtyn Shqipërinë drejt Rusisë, drejt Turqisë, drejt Kinës. Dhe ju zotët që përgjigjeni kështu këtyre akuzave, duke ruajtur një lloj qetësie le ta themi. Qetësemi këtë punë, ko për demonstrata, ka sa dush, kush është ka që edhshëm për demonstratat, jeni sigurt që punjavësh është. Ndërkohë, ashtu si që paralajmëruam, ka mbetur më pak se një orë për mbledhjen e radhës në selinë e Partisë Demokratike, ku PD do takojë dhe aleatët e tjerë sot për të marrë në fakt disa vendime të rëndësishme përballë një tryeze të rëndësishme të thirrur nga OSB, ku në fakt prioriteti do të jetë reforma zgjedhore dhe nuk e dim nëse do të mbetet këtu. Megjithatë, reporteri A2 CNN, Klementina Cenkollari, tashmë është pozicionuar në serin blu në kryeqytet për të na thënë pak më shumë detaje nga takimi i cili nis në orën 14. Klementina, a ke arritur të mësosh se drejt cilit opsion do të orientohet qëndrimi i opozitës sot lidhur me pjesëmarrjen në tryezën nesër? Po, në fakt, zoti Lulzim Basha pritet të dëgjoj qëndrimin e aleatëve, të cilët sikurse e dëgjua dhe ju pak më herët, të kanë një interes për të qenë në tryezën që do të thirret nesër nga OSB dhe nga Komisioni i Posaçëm për reformën zgjedhore, ku diskutohen sigurisht problemet e sistemit zgjedhor për reformën zgjedhore në tërësi. Vendimi gjithsesi do të jetë një vendim i përbashkët dhe kjo është dhe arsyeja pse zoti Lulzim Basha ka thirrur këtë tryezë të opozitës së bashkuar në orën 14 pikërisht për të pasur një vendimarrje. Kjo referuar edhe faktit se Partia Demokratike bëri një qëndrim paraprak të saj gjatë javës së shkuar, duke deklaruar se ftesa që dërgoi zoti Edi Rama që të kishte një takim, një tryezë pa kohë dhe pa kushte me opozitën e bashkuar për reformën zgjedhore u lexua si provokim nga demokratët dhe po ashtu edhe ftesa që erdhi firmosur nga bashkëkryetari i Komisionit për Reformën Zgjedhore, Damian Gjiknuri. Ky mbetet kusht në fakt për Partinë Demokratike, por që nga momenti kur zoti Gjiknuri u vet ofruar për të larguar nga bashkëkryesimi, demokratët janë shprehur vetëm se kaq nuk mjafton dhe se zoti Gjiknuri do duhet të shkojë në qeli, por nuk ka pasur një qëndrim të dytë, aq më tepër edhe pas komunikimit me aleatët. Kjo do të thotë pra që do të kemi një vendimarrje jo me pak rëndësi për ditën e nesërme nga ana e opozitës së bashkuar. Kjo referuar dhe faktit se ulja në tryezë shihet si një hap i parë që mund të çojë drejt të zgjidhjes së krizës politike në vend. Në agjendën e diskutimit është dhe platforma që kanë prezantuar aleatët e Partisë Demokratike në takimin në mbrëmjen që është zhvilluar pra në darkën informale me zotin Lulzim Basha gjatë ditëve më parë, platformë të cilën A2 CNN e bëri e para publike dhe që në fakt kërkon gjithashtu edhe të bëj një institucionalizim të takimeve periodike që duhet ketë opozita e bashkuar referuar rasteve emergjente, për shembull siç është ky i sotmi që lidhet me tryezën e nesërme të thirrur nga OSB dhe Komisioni i Posaçëm për reformën zgjedhore.
Megjithatë, Klementina, zoti Basha pasi të takoj aleatë ditën e sotme në orën 15 ka një takim edhe me kreun e OSB-s në Tiranë, zotin Boshart, duke sikur Boshart do të këmbgul për praninë e opozitës nesër. Po, në fakt, Alba, është OSB misioni i Tiranës që është përfshirë, le themi, në këtë ftesë bashkë me komisionin e posaçëm, janë bashkë iniciatorët të një kësaj përpjekje, nëse mund themi kështu, për t'i ulur në të njëjtën tryezë palët politike në vend dhe natyrisht pritet që pikërisht këtu të jetë fokusi i takimit të thirrur në orën 15 me ambasadorin Borshart këtu në selinë e Partisë Demokratike. Megjithatë, nuk mund të rrim pasqyrë në vëmendje, Alba, një deklaratë që lëshoi zoti Lulzim Basha referuar pikërisht misionit të OSB-s, pikërisht në ditën që u bë publike ftesa për Partinë Demokratike për të qenë pjesë e tryezës për reformën zgjedhore. Zoti Lulzim Basha tha se kishte mbetur në pritje që OSB në Tiranë të reagonte për raportin e zgjedhjeve të 30 qershorit që u publikua nga misioni OSB Odir, sikurse edhe për rastet që ka denoncuar dhe që më pas janë pasuar edhe me veprime nga ana e kryetarëve të bashkive të majtë, të cilët kanë rezultuar se kanë pasur probleme me drejtsinë. Ne risjellim edhe një herë në vëmendje deklaratat e zotit Basha për OSB në Tiranë. Sa i përket OSB-s në Tiranë, pres akoma që OSB-ja në Tiranë të shprehet për raportin e OSB Odirit, pres akoma të shprehet për 3 kryebashkiakët me rekorde kriminale, pres të shprehet për shkeljet e rënda të kushtetutës së ligjit. Mendoj që këto janë të rëndësishme që shqiptarët i dëgjojnë. Nuk kemi dëgjuar asgjë nga OSB-ja, as për këto, as për tjera çështje që kanë të bëjnë drejt për drejt me mandatin e OSB-s, por në fundit kjo është diçka që është përtej mandatit e gjykimit tim si kryetari i opozitës. Klementina, unë të falenderoj për informacionet që ndave me ne deri në këto momente, le të presim për finalizimin e tryezave të sotme dhe qëndrimet të cilët ata do t'i bëjnë publike me aleatët dhe OSB-n sot. Në studion e Ditarit, për të vjuar diskutimin edhe për këtë orë, jemi rithyer me zotin Afrim Krasniqi, kreu Institutit të Studimeve Politike dhe analisti A2. Mirë se erdhët. Zotin Krasniqi, mbetemi për pak sekonda tek reforma zgjedhore, a besoni se kjo do të jetë piknisje për të dalë nga situata aktuale? Zoti Shehi ditën e sotme tha se nuk duhet përdorur kjo alibi dhe nuk është kjo zgjidhja. Në fakt, kam javë që nuk po ndodh asgjë në politikë dhe deri diku palet po mundohen të gjejnë një mekanizëm për të rikthyer në politikë dhe për filluar dialogun. Dhe kjo që është një nismë OSB-s është deri diku një përpjekje ndërkombëtare për t'u thënë palëve që nëse doni dialog, ka mundësi për dialog. Nuk është një tryezë që mund zgjidh probleme, por është një tryezë që mund diskutojë probleme. Në raport me deklaratat e aleatëve të Partisë Demokratike, është pak e habitshme se si partitë aleate desh kanë një vit për të bindur PD-n cilën është platforma zgjedhore. Njerëzit presin për pasur dialog midis mazhorancës e opozitës, jo për pasur dialog midis 4-5 kryetarëve të partive dhe zotit Basha. Ishte e beft në fakt platforma me 7 kërkesa. Ishte si një lloj kërkese për të rregulluar marrëdhëniet mes tyre. Kam përshtypjen është më shumë lajm që prodhojnë ata në kohë kur s'ka lajme se sa zgjidh një gjë që zgjidh punë dhe një zhvillim serioz. A është një domosdoshmëri për prodhuar lajme në këtë drejtim? Nuk mundet një parti e vogël, kushdo qoftë ajo, ti thot një parti të madhe, duat bësh të gjë, duat kresh senat, duat mbledhësh gjithë deputetët, kur këta vetë s'kan pas deputet me përjashtim kryetarëve, ose ministrat e tjerë. Kjo është nga ato mizaskenat e vogla politike që ndodhin në Shqipëri. Është lajm i mirë që e kanë kuptuar gjithë palët që shkohet te dialogu dhe opozita duhet një orë më parë të zgjidhë këtë lloj mosmarrëveshjes jashtë kamerave televizive dhe të ketë një platformë publike, se si ajo e mendon zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri, kush është roli i saj, kush është gatishmëria e saj për kompromis, sa lejon, sa toleron dhe çfarë kërkon nga mazhoranca. Ndërkohë prezenca nesër e shihni si një obligim të zotit Basha dhe jo vetëm sepse dhe aleatët do të jenë pjesë e vendimarrjes. Nuk besoj që aleatët kanë ndonjë peshë madhe në vendimarrjen e PD-s. Është më shumë një akt politik dhe kam përshtypjen që në tryeza të tilla gjërsa bëhet fjalë që nëse do ketë një marrëveshje, do ketë marrëveshje midis partive të mëdha, nuk pritet që në tryezë të ketë nivel përfaqësimi, edhe nëse do ketë nivel teknik përfaqësimi. Të gjithë e dimë që tryeza është më shumë për të hapur debatin mbi zgjedhjet sesa për zgjidhur problematikën zgjedhore. Është një rast i mirë sidomos për partitë që janë ankuar që s'ka pasur rezultat, për ekspertët ndërkombëtar vendor OSB-n dhe përfaqësuesit e komisionit qendror zgjedhje dhe komisionit të reformës zgjedhore për të diskutuar gjërat, por nuk është një tryezë vendimarrëse. Sidoqoftë mbetet një mundësi për ballje mes palëve. Është një mundësi e mirë për të diskutuar gjërat që i thonë në konferenca shtype dhe intervista televizive. Politika nuk mund bëhet gjithmonë me një drejtim, që unë flas dhe të tjerë dëgjojnë, por politika është
ti flet dhe duhet dëgjosh edhe tjetrën dhe debatosh me të dhe të arrish një kompromis. Nëse nuk ka një kompromis, ne e pam ku shkon Shqipëria, e pam edhe me zgjedhjet lokale dhe e pam edhe me krizën për një viti. Zotë Krasniqi, reforma zgjedhore është ajo e cila ka marrë zë së fundmi, megjithatë prej vitesh ne po flasim për reformën dhe reformimin e sistemit të drejtësisë. A mund të themi se 2019 ka qenë viti i kalimit dhe i përkthimit nga artikulimet në punë praktike? Ka ndodhur dy zhvillime, edhe në lidhje me reformën zgjedhore dhe me atë në drejtësi. Nëse drejtësinë sot kemi institucione dhe gjithë diskutojmë afate, klauzola, vendimarrje që marrin këto institucione, do thotë po e shohim reformën që po funksionon dhe po masim produkt në reformën nëse është produkt që ne kemi pritur. Të rasti reformën zgjedhore po ndodh një paradoks. Të gjithë merrem me sistemin, gjendemi me teknikalitete dhe nuk merret askush me thelbin e një ndryshimi politik në Shqipëri. Dhe thelbi i ndryshimit është reformimi i partive politike në Shqipëri. Për sa kohë që nuk kemi aktor real konkurrues dhe nuk kemi parti reale politike, po janë më shumë nisma private, organizime private, ndërmarrje private, biznese private dhe familjare, ç'vlerë ka pastaj se si ndryshojmë sistemin me një ditë aktor. Dhe ju më keni thënë se kjo është pengi i vullnetit të palëve. Kjo është kryesore. E habishme që për këtë s'flet askush. Të gjithë merren me komisioner, merren me sistem, paskush nuk flet dhe nuk është i gatshëm të paguajë një çmim për këtë gjendje ku ka shkuar politika shqiptare. Ne në vitet 90 kemi qenë varfër, po kemi pas parti politike, kemi pas debate, kemi pas votim, kemi pas konkurrencë, kemi pas demokraci të brendshme. Sot s'ekzistojnë asnjë prej këtyre elementeve. Dhe për sa kohë që s'ka demokraci brenda partive është anormale që ne presim që këta të na prodhojnë demokraci, qoftë majtas apo qoftë djathtas. Dhe ky duhet ishte debati kryesor. Edhe në lidhje me duke lidhur drejtësinë, po ashtu me politikën. Duan reformë, po, të ndjekin parat, kush financon, pse financon dhe çfarë përfiton nga financimi. Askush nuk flet për këtë. A besoni se deri më sot reformimi i sistemit të drejtësisë ka mbetur vetëm tek etapa e vettingut? Edhe kjo është e lidhur direkt me drejtësinë, sepse ne kemi parë njerëz që largohen, në ashtan që janë korruptuar dhe janë individ që nuk kanë burime të ligjshme financiare. Është habitshme se si thuhet që janë korruptuar dhe nuk kanë burime dhe askush nuk bën një padi ose një proces hetimor ndaj tyre. Ku shkojnë këta njerëz? Sepse këta njerëz e para duhet provuar që 100% janë përgjegjës. Dhe për ta provuar këtë, siç duket, një numër i madh dosjes do përfundojnë në Strasburg. Së dyti, qytetarët nuk janë prirur, ka kaluar faza e kënaqësisë që le të shohim njerëz që largohen. Pam njerëz që largohen dhe u larguan drejtuesi kryesor. Problemi është çfarë na lan pas. Është një bërshllëk i madh, nuk kemi sistem gjyqësor funksional në Shqipëri dhe asnjë qytetar sot nuk gjen drejtësi në organet e drejtësisë. Në fakt drejtësia duhet ishte krejt e kundërta, që të na prodhonte drejtësi më shumë. Që kishim gjykatë kushtetuese, gjykatë lartë, gjykatë administrative, gjykatë apeli funksionale dhe bënim pastaj krahasimin me dy sisteme, gjë që s'po ndodh dhe po punon jashtëzakonisht shumë. Për sa kohë që Strasburgu do thotë fjalën e fundit, për sa kohë që mungon drejtësia, do thotë që ne jemi në një situatë, po themi, ku nuk jemi përgatitur, ku kemi luftuar shumë për të larguar dhe nuk kemi menduar për të futur njërë sistem. Dhe duket sikur këtu konsistojnë edhe kërkesat e reja të cilat mund të na vinë nga Bundestagu Gjerman në këmbim të hapjes negociatave. Kam përshtypjen që ka një vendim gjeopolitik. Është një vendim gjeopolitik i cili ka injoruar zhvillimin në Shqipëri dhe ka marrë rëndësi më të madhe për shkak nevojave të Europës për zërimin dhe rivalitetin me aktorë të tjerë politik. Shqipëria përfiton në këtë pikë dhe është lajm i mirë për shqiptarët. Se në fund fare, nëse ne jepet ftesa për hapjen e bisedimeve, është një mundësi më e madhe për qytetarët që të monitorojmë qeverinë dhe kush do të qoftë në qeveri. Kështu që është lajm i mirë në raport me qytetarët. Dhe lajm i keq për politikanët që do jenë dy fish më të monitoruar. Nga ana tjetër, është një lloj shpërblimi për reformën drejtësi nëse kjo do funksionojë siç ka. Pikërisht për këtë dua t'ju pyes, a vlen dhe a funksionon raporti i diskutueshëm mes reformës në drejtësi dhe kapitullit integrimit të Shqipërisë? Ndoshta ne duhet presim vendimin përfundimtar i cili sipas meje mund të jetë i tillë që mund ta kufizojë vetëm me dy kapituj. Me kapitujt kryesorë që kanë bërë me shtetin e drejtës dhe nëse ka kurrëzim vetëm me këtë pikë, do jetë prapë lajm i mirë për shqiptarët sepse do detyrohen palët të vijnë në afate të caktuara, në presion politik ndërkombëtar, në mënyrë që ata të realizojnë të gjithë pritshmëritë dhe premtimet e dhëna deri sot. Ne kemi parë premtime pafund, do ngrej gjykata kushtetuese, gjykata lartë dhe kemi parë pafundësisht shtyrje premtime që nuk mban dhe askush nuk mban përgjegjësi në këtë vend. Dhe ka një moment që si duket një aktor jashtëm, siç është Bashkimi Evropian ose Shtetet Bashkuara të Amerikës, ta ushtrojnë fuqinë e tyre të prezente në Shqipëri në dobi dhe publike dhe në dobi të shtetit për ta ushtruar këtë lloj funksioni dhe këtë lloj llogaridhënie që ne në Shqipëri nuk arrim dot ta kemi dhe ta ushtrojmë. Megjithatë, instituti që ju drejtoni bën analiza dhe këqyrje të vazhdueshme monitorime situatës. Pra, kemi disa shifrat publikuara dhe të matshme. A është ky një instrument i domosdoshëm për një nisje të mbar, sepse kur flasim për reformimin e sistemit drejtësisë, sot kemi disa statistika. Është domosdoshme, është jashtëzakonisht e nevojshme dhe është interesante që ne e bëjmë më shumë me nismën tonë, por nuk asnjë donator nuk është i gatshëm bëj gjëra të tilla për arsye thjesht
jo që lidhet me ne dhe me shoqërinë civile, po për shkak se nuk duan të gjejnë problematika në reformën e drejtësisë. Është marrë si mit, është marrë si diçka e mirëqen, si diçka që do ndodhë dhe diçka që është e mirë, pa hyrë në detaj dhe pa parë cilësinë. Është për ta kuptuar qytetarët. Nëse ne kemi larguar një antar gjykatës kushtetuese që ka pas një problem në deklarim, por që ka bërë 30 libra dhe ka bërë 500 vendime në gjykatën kushtetuese, dhe çështja kryesore me kë zëvendësojmë sot. Ne nuk mund ta zëvendësojmë me një individ që është sjell shumë mirë, i ka letra në rregull, por s'ka bërë kur punë shkencore dhe nuk di të bëjë vendime në gjykatë kushtetuese. Sepse pyetja është, a do kemi për cilësinë e drejtësisë së vet? Problemi është ata që do na hyjnë, do janë më profesional apo do janë njerëz që kanë letra në rregull. Ne nuk kemi nevojë vetëm për njerëz që kanë letra në rregull. Është pa mjaftueshme Shqipëria sotme. Ne kemi nevojë për profesionistë. Dhe sistemi aktual ka dështuar të sjellë profesionistët në krye, edhe për shkak të një lloj frike nga linçimi politik dhe mungesa një konkurrencë. Ne po shohim që shumica e posteve po rishpallen për shkak se s'ka konkurrent dhe po shohim që i kategori njerëzish vazhdojnë konkurrojnë për çdo lloj posti. Kjo është pyetja e radhës. A mund të bëjmë këto dy komponentë bashkë? Është vështirë dhe ndoshta përgjegjësinë kryesore kanë ata që bën reformën dhe që parashikuan të lloj etapash, se ndoshta do kishte qenë shumë më mirë që të parashikonin një lloj zhvendosje. Për shembull, ne do kishim shumë më levorë të kishim një gjykatë kushtetuese funksionale, sesa të largonim gjithë anëtarët e gjykatës kushtetuese me vendime të diskutueshme, ndërkohë që nuk kemi prurje të reja në gjykatë kushtetuese. Mund të ishte krejt sjellje tjetër në gjykatën e lartë, ku ka direkt ndikime, prona, vendimarrja, jeta qytetare e tjera. Aty mund të ishim tashmë. Po në gjykatën kushtetuese do të ishte sjellja krejt tjetër. Nevoja për pas prioritete dhe pastaj një listë gjërash është përgjegjësi publike dhe profesionale. Dhe sa kohë kemi luksin që kjo situatë pezull të vazhdojë në Shqipëri? Do vazhdojë shumë e gjatë, vetëm është parashikuar për 3 vjet, për 5 vjet ne praktikisht kemi kaluar 3 vjet, na ngele shumë pak, ndërkohë që kanë kaluar vetëm rreth 17% e subjekteve të rivlerësimit, por është një proces shumë i gjatë dhe siç duket procesi do jetë akoma më i gjatë për prurën sistem. Për shkak të sistemit të ri që nis në fakultetet juridike, shkollës mesature, kotave që kemi, nivelit të ardhjeve, problematika që kanë me studentët që janë jashtë dhe kriterëve të ashpra për përvojë të lartë në vendet pune. Por është një proces jashtëzakonisht i gjatë. Ajo që është e dukshme është gjithë aktorët politik, pa dallim, kush më shumë e kush më pak, janë pengesë për reformën e drejtësisë dhe i friksohen spaku. Dhe duke qenë kjo arsyeja kryesore, ndoshta do të ishte edhe përgjigjja më e mirë për ta është që ne të merremi pikërisht me këtë. Të jetësojmë reformën, krijojmë spakun dhe pastaj shohim si do funksionojë. Reformat mbeten qëndësore dhe për përgjigje të rëndësishme të Shqipërisë ajo e 18 tetorit. A kemi një ide për qëndrimet së fundmit të cilat vinë nga vendet skeptike prej kohësh për Shqipërinë, siç janë Holanda, Franca, ndoshta edhe Greqia, e cila ka folur për një kusht për minoritetin grek në Shqipëri? Këto janë debate më shumë diplomatike se sa parakushte për Shqipërinë, janë nivele të larta, unë ndjenin time edhe nga takimet diplomatike. Ka një vendimarrje nivelin e lartë dhe debati ka qenë i tillë që nuk po i vlerësojmë si Shqipëri, kështu që mos bëni lobbying, por do merret një vendim nivelin e lartë dhe niveli i lartë, siç duket përgjigja do jetë po, por. Pra, qëndrimet veçmas nuk janë kushtëzuese. Nuk është asnjë kushtëzuese dhe duhet kemi parasysh që kur themi që qeveritë caktuar kanë shprehur rezerva, ne nuk duhet i shohim në mënyrë armiqësore ato qëndrimit aty qeverive. Nëse ne gjithë qytetarët e Shqipërisë themi që politikanët tanë janë korruptuar, kur ne thot Berlini dhe Parisi, pse duhet habitemi? Ata bëjnë mirë që e thonë të gjë dhe por duhet na ndihmojnë të gjejmë mekanizma për të ndryshuar gjërat në Shqipëri. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Merci. Rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione, mbetemi në aktualitetin politik. Me kryeministrin grek Mitsotakis ka qenë takimi i parë i kryeministrit Edi Rama në SBA. Prezantim miqësor dhe bashkëbisedimi i hapur e cilësoi Rama takimin përmes një postimi në Facebook. Mediat greke shkruajnë se kryeministri u shpreh gatshëm të ndihmonte Shqipërinë në rast emergjence pas tërmetit të së shtunës në vendin tonë, duke shprehur dhe solidaritet. Pjesë e bisedimeve ishin dhe procesi i integrimit dhe të drejtat e minoritetit grek në Shqipëri. Zyrtari i lartë grek mësohet të ketë ofruar mbështetjen e tij, por ka kërkuar plotësimin e prioriteteve kyçe. Në agjendën e Ramës janë parashikuar edhe disa takime të tjera, mes të cilave edhe me kreun e shtëpisë së bardhë Donald Trump. Dhjetra miliona lekë të investuara pak vite më parë në shkollën e Bestrovës në rrethin e Vlorës rezultuan të kota, pasi aktualisht shkolla nuk ka asnjë nxënës dhe është e mbyllur. Të njëjtin fat rrezikon edhe shkolla e Kërkovës pak kilometra më larg, ku numri i nxënësve është përgjysmuar. Banorët e këtyre fshatrave bëjnë apel për investime, pasi fshatrat po praktikojnë në masë, veçanërisht nga të rinjt, të cilët nuk e shohin më të ardhmen në vendlindje. Fenomeni i mungesës së nxënësve në shkollat 9-vjeçare po godet gjithmonë më shumë, veçanërisht zonat rurale dhe fshatrat. Më shumë se kushdo tjetër këtë fenomen po e vuajnë fshatrat Bestrov dhe Kërkov në rrethin e Vlorës.
Investimi në shkollën e Bestrovës para pak vitesh ku miliona lekë u hodhën për fushat sportive dhe për ambientet e brendshme, ka rezultuar një investim i shkuar dëm. Pasi këtë vit shkollor, kjo shkollë nuk ka hapur dyert për shkak të mungesës së nxënësve. Shkolla 9-vjeçare e Bestrovës, Ilia Kicidashi, ka mbyllur dyert për nxënësit e ciklit të ulët dhe ati 9-vjeçar, duke lënë pikërisht këtu vetëm njësinë e kopshtit. E ndërkohë e konsideruar si shkolla më e mirë në zonë për shkak të rikonstruksionit në vitin 2014, kjo shkollë pavarësisht standardit është mbyllur. Një tjetër fshat që po rrezikon mbylljen e shkollës është edhe ai i Kërkovës, ku numri i nxënësve është përgjysmuar dhe aktualisht numëron pak më tepër se 30 nxënës. Banorët e Kërkovës u bëjnë thirrje autoriteteve që të marrin masa pasi vendi po shkretohet dhe rinia po largohet. Unë jam një banor i Kërkovës. Po. Na kanë thënë që duhet mbyllet shkolla në Kërkovë. Kërkova ka shumë nxënës. S'ka pse të hiqet shkolla. Me ato kushte që kemi neve, shkolla duhet të riparohet, të bëhet, të mirëmbahet, edhe fëmijët s'kan pse të ikin në fshati i Kërkovës të vënë në Vlorë. Kanë gjithë të rinj, kanë ngel vetëm plejt. Të rinjt janë duke i kur gjithmonë habitin vit, sepse s'ka tasme. Duam kushtet aty ku i kemi para syve fëmijët, nuk i kemi kushtet që t'i shpijem në qytetin e Vlorës. Nxënësit e Kërkovës janë larguar vetëm se thona kushtet, se nuk janë kushtet mira, po është gjunat që t'ikësh në një fshat në Kërkova, kur kishte 70 nxënës, tani janë bërë 36 nxënës. Pse ta lënë fshatin edhe t'ikin, vetëm për kushtet që thonë që nuk ka shkollë. Por edhe pse kërkesat të tilla janë bërë edhe më parë nga këta banor, nuk është marrë asnjë masë konkrete përveç premtimeve boshe, veçanërisht gjatë fushatave elektorale. Dinamike kanë qenë zhvillimet edhe në arenën ndërkombëtare. Vendimi i Boris Johnson për të pezulluar parlamentin ishte i paligjshëm. Vendim historik erdhi të martën nga Gjykata Supreme e Britanisë së Madhe. Është kryeministri britanik i cili pezulloi punimet në Dhomën e Komunëve me 5 javë, me pretendimin se kjo do të lejonte mbajtjen e një fjalimi nga mbretëresha Elizabeth për politikat e reja të qeverisë së tij. Por Gjykata më lartë e Mbretërisë së Bashkuar tha se ishte gabuar që të pengohej puna e parlamentit. Sipas kryetares së gjykatës, efekti tek themelët e demokracisë kishte qenë ekstrem. Pas Shteteve të Bashkuara dhe Gjermania, Franca dhe Britania e Madhe fajsojnë Iranin për sulmet kundër cisternave saudite. Fuqitë europiane kërkuan negociata të reja me Teheranin, por ky i fundit e përjashton mundësinë. Britania e Madhe, Gjermania dhe Franca mbështeten Shtetet e Bashkuara dhe fajsuan Iranin për sulmet kundër rafinerisë saudite të naftës. Fuqitë europiane i bën thirrje Teheranit të pranojë bisedime të reja lidhur me programin e tij bërthamor. 3 shtetet lëshuan një deklaratë të përbashkët pas takimit të kryeministrit britanik Boris Johnson, kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez Emmanuel Macron, si pjesë e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Është e qartë për ne se Irani ka përgjegjësi për sulmin. Nuk ka shpjegim tjetër të besueshëm. Ne po mbështesim hetimet që janë në zhvillim për të mësuar detaje të tjera. Tensionet u rritën ndjeshëm në 14 shtator pas një sulmi kundër cisternave saudite të naftës, për të cilat Riadi dhe Washingtoni fajsojnë Iranin. Teherani e mohon përgjegjësinë dhe rebelët Houthi të Yemenit që kanë lidhje me Iranin morën përsipër autorsinë. Por ndërsa Gjermania, Franca dhe Britania e Madhe i kërkojnë Republikës Islamike të pranojë negociatat, jo vetëm për programin bërthamor, por edhe sigurinë rajonale, Teherani përjashton çdo mundësi për arritjen e një ujëdie të re me fuqitë botërore. Paraliza e Europës në përmbushjen e detyrimeve si pjesë e paktit bërthamor është e qartë që nga maji 2018-s, asnjë marrëveshje të re nuk do të ketë para se të konkretizohet ujëdia aktuale. Donald Trump u duk sikur flirtoi me presidentin iranian Hassan Rouhani gjatë Asamblesë së Përgjithshme në New York, por shanset për të takuar duken të vogla. Në selinë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Donald Trump përsëriti një prej pretendimeve më të hershme të tij, atë për çmimin Nobel. Është e padrejtë që nuk janë vlerësuar me Nobel për paqen, thot kreu i Shtëpisë së Bardhë në pretendimin e tij të përsëritur. Mendoj se do të merreja çmimin Nobel për paqen për shumë gjëra nëse ai do të jepej në mënyrë të drejtë, por kjo nuk ndodh. Ata i dhanë një Nobel ish presidentit Obama me njëherë pas ardhjes në pushtet, dhe as ai vet nuk e di pse e mori çmimin. Dhe e dini çfarë?
Kjo është e vetmja pikë për të cilën jam në një mendje me të. Shkencëtarët kanë zbuluar një kontinent të fshehur nën tokë, por ai nuk është Atlantis. Quhet Adria e Madhe dhe u zbulua gjatë studimeve për evolucionin e gjeologjisë komplekse të rajonit të Mesdheut. Ka madhësinë e Grenlandës dhe u shkëput nga Afrika e Veriut për t'u varrosur më pas në Europën jugore rreth 140 milion vite më parë. Dhe me shumë gjas pa e ditur mund të kemi qenë dhe atje. CNN citon studiuesin Doi van Husberg, i cili thotë se pa e kuptuar një numër i madh turistësh kanë kaluar pushimet e tyre çdo vit në kontinentin e humbur të Adrias së Madhe. Shkëmbinga nga sipërfaqja e kontinentit të humbur mund të shihen në malet europiane si Alpet Alpenine apo të Ballkanit, Greqisë, por edhe Turqisë. Përdoruesit e Facebook shumë shpejt do t'jenë në gjendje të përdorin pajisjet elektronike vetëm anë të mendjes. Giganti teknologjik ka bler një kompani që mundëson ndërveprimin mes njeriut dhe pajisjeve vetëm anë të valve të trurit. Facebook po shkon drejt teknologjisë së përdorimit të pajisjeve elektronike me mendje. Giganti teknologjik ka bler CTRL Labs, një kompani që mundëson ndërveprimin mes njeriut dhe smartphoneve vetëm me anë të valëve të lëshuara nga truri, që përthithen nga një byzylyk. Njoftimi erdhi nga zëvendës presidenti Facebook Andrew Bosworth, i cili tha se ky zhvillim do të jetë një zgjatim i lëvizjes. Ai nënvizon se rrjeti social më i përdorur në botë synon të shfrytëzojë impulset e trurit ton për t'i transformuar në komanda për pajisjet elektronike. Byzylyku i konverton këto impulse në një sinjal digital që e transmeton në telefon apo kompjuter. Me anë të tij mund të shpërndajmë fotografi me një mik, vetëm me anë të një veprimi me dorë ose thjesht duke e menduar. Kompania është themeluar në New York nga shkencëtari neurolog Thomas Reardon, krijuesi Internet Explorer për Microsoft. Tashmë ajo do të jetë pjesë e laboratorëve special të Facebook, një divizion i dedikuar për kërkimet lidhur me realitetin virtual. Ndërsa Google nuk është i detyruar të eliminojë të dhënat personale sensitive në nivel global. Vendimi erdhi nga Gjykata e Drejtësisë e Bashkimit Evropian në betejën ligjore mes kolosit teknologjik dhe rregullatorit francez të privatësisë për atë që cilësohet si e drejta e harresës. Qeveria e Parisit në vitin 2016 gjobiti Google me 100.000 euro pasi refuzoi të eliminonte informacionet të ndjeshme në rezultatet e kërkimit në internet në nivel global duke u limituar vetëm në versionin evropian. Tani motori i kërkimit nuk është i detyruar që edhe jashtë BE-s të eliminojë disa përmbajtje të cilat përdorues të ndryshëm do të donin të mos ju shfaqeshin. Kjo ishte e gjitha përgatitur për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe sot bashkë ndajemi këtu, ju shëndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.